13 fakte për Dubajin. Dhe kush janë këto fakte kaq interesante? Dhe mund të them se një nga çdo 4 vinça në botë gjenden në Dubaj. Është bërë një studim që ndoshta patjetër mund të ndodhi, mund të jetë edhe diçka më e parafort, por pronat e palejueshme po rriten aq shpejt në Dubaj saqë rreth 24% e vinçave në tokë ndodhen në këtë vend. Për të ndërtuar ishujt artificial të palmës, Dubai importon mjaftueshmë rrë për të mbushur 2.5 ndërtesa Empire State, dhe ndërtimi ishujve të palmës kërkoj 94 milion metër kub rrëre. Ndërtesa Empire State është 37 milion metër kub. Ndërsa, përsa i përket Bural Arab, përdor mjaftueshmë arë brënda, ajsa dhe mund të mbulohen 26.265 piktura të Mona Lisës. Ambientet e brendshme të saj janë dekoruar me rreth 1790 metër katror, ar 24 karat. Dhe forcat e policisë së Dubajit shpenzojnë më shumë se çdo njërën prej supermarketeve të tyre sesa kushton shkollimi universitar një personi në SBA. Policia e Dubajit përdor makina të rehatshme, por madje do them të hatashme fare, për të bërë pushtypje turistëve dhe për të treguar klasin e vet. Ndër këto makina, janë ato të cilat kanë përshtypjen se mund të shohim vetëm në përfoto. Rreth 85% e turistëve janë të huaj. Shumica tyre vijnë nga India, Pakistani dhe Bangladeshi për të punuar në tregun e pronave të paluajtshme. Ata gjejnë punë për grupet e të drejtave të njeriut, kërkojnë reforma urgjente, pasi ata jetojnë në kushte të mjerueshme dhe nuk gëzojnë garanci në punë. Në Dubai, robotët $300 pozëndësojnë punën e palishme të fëmijëve në garat e deveve. Të fundit janë një industri që vlerësohet dhe sjell qindra milion dollar fitim. Për shkak se fëmijët janë mjaftueshëm të vegjël për të qëndruar mbi deve, sporti shkaktoi trafikimin e fëmijëve nga Azia Jugore dhe Afrika. Nëse mund të themi se Burj Khalifa është aq i gjatë, se që disa banorë duhet të presin më gjatë për të ngrënë mëngjesin gjatë Ramazanit, ndërtesa është rreth 1 milje gjatë dhe ka 160 kafe. Ata që jetojnë në katin e 150 e sipër, jetojnë aq lart sa më të shohin diellin më gjatë. Tjera fakte për Dubajin. Jam vërtet shumë, po mund të themi po ashtu mishtemi se 40% e shitjes së arit në vitin që lampas ndodhi vetëm në Dubaj. Edhe ka përshtypje se këtë fakt do ta dinim edhe pa ja u thënë. I gjithë ari së bashku përshoi më shumë se 354 elefant. Interesante edhe kur e krahason me kafsh. Dubaj planifikon të ndërtojë një qytet me klim të kontrolluar që do të ketë dhe do të jetë madje 4.45 km katror me trotuar, me ajër të kondicionuar që lidhin seksionet të ndryshme të pikave turistike së bashku. Kjo është gati dy herë më shumë se në Monaco, që është 2.02 km katror.